Që s'ke da pas, gjatë për 2-3 vjet jetë martu, por kur jetë tëme, as si kum ra, as se kum shra, as kena pas, ashtu kena pas një marrëveshje shumë mirë, edhe pse u kune pa shkollë, s'ka ditë as me shkrujt, Ajo po e nuk. kena pas, e ka pas atë vetdijen shumë, shumë mirë. Me Batirin apo jo, a? Bahtirin, po. Bahtir. Maxi pe ka për parësi se po Po, i she po i emrat lexoj aty. emrat. Mu po ma bën me hile pak. 86 vjet po i boj gjithmonë i lumtur jam kohë dhe i lumtur jam. Po për Qoftë që ata gjithmonë i ke bo 86 edhe ku mi ditë edhe sa tjera kemi bo. E aty tjetër kush dirigjon. E vërtet, tjetër kush kujdeset për atë pjesë, por edhe ti ai që kujdesesh, do të të je hisenik në këtë farë pune. Po. E pasardhësit e tu janë të lumtur? Au, stërnipa 15 i kam. U, Mashallah. Me bëllëk, me bëllëk. 15. 15 nipa nga sa fëmi? Një bo ka pak që i pas tri vajza dhe dy djem. Nga 5 janë bërë 15. Nga 3. Janë nipat e mesat, stërnipat e stërmesat, 15. Po. Më trego familje. diçka. Veç stërnipa e stërmesa, 15, se nipa e mesa në vetë. Po. Qysh i keni zgjidh problemet për shembull me bashkëshortën? Probleme gjatë jetës cilat i keni pas. Sa janë involvu fëmit? A i keni kurcy apo i kanë ditë problemet e juja? Një e një kurs ka ditë probleme që s'ke da pas, gjatë për 2-3 vjet jetë martu, por kur jetë tëme, as si kum ra, as se kum shra, as kena pas, ashtu kena pas një marrëveshje shumë mirë, edhe pse u kune pa shkollë, s'ka ditë as me shkrujt, Ajo po e nuk. kena pas, e ka pas atë vetdijen shumë, shumë mirë, që i ka kuptua para kohë, les fjalën e ka ditë çka po duhet. E ata që kanë probleme, fëmijëve nuk duhet me ja imponue, me i ndëgjue prind ka bojnë baskarallak, ka hahen apo ka bojnë debat. Se ju jetë krye ajo edhe gjithmonë i bren. E vërtet. Duhet mi kurcy. Jemi të me Po, ki drejt. Një e një kur as që kanë ditë çfarë unë është gruaja jam kem në zveti me gjithë kena pas, po Po, por është e pamundur ndonjëherë pa qenë diçka të jo të kënaqur me njëri tjetrin. Për Zotin, pas një herë se kum mue, edhe ato i kum kërkua falje. Më thuaj, kur kanë qenë fëmijët tuaj,